Alpini u konë 12 vjetë. Po dul, vllau jem, po pëtherë në komë. Pi shoshkijet të fole të sanë në shdonër e Sokoloviqit të të menë shu. Kur valla su kur molla është dalë. O Zot. Me më papati mu kur jem dalë pi burgit, në xhenet kisha shti. Për besë, po. Të shumë për kryeministrin nuk folë, që me vogël më shumë në me folë për kryeministrin. Kryeministri ka, është nështë ma i vjetër si unë e ma sa në ka shkollë, ka asi e sanë, po. Jënë dësen, unë e shtash edhe parë këtu apo një asi në Facebook, peshetë një asi si. Me së mirë me lirimin tëm. Po mirë, o vlla, nuk po mirën, po. O konë Nejt Hasani, o konë Xhelal Canziba, ka pas Besim Zymeri, e si, ka pas Bërër Xhemojlin e tjerë të sanë tjetër. Nuk e di pse s'e lshun Nejtin vlla 20 vjet i dënum. Pse s'erdh Koshtunica pi Beogradit, me qelë derën Nejtit, me thonë, hado vllavi jem shkon në shpi. Ha? Jo, Nejtin kanë kan tentu me e mytë. Edhe Xhelalin, edhe tjetrin, edhe tjetrin. Po pse ata? Shka pataj masi? Po, edhe unë po në 12 vjet i dënum, e kom pas të plot fuqishëm. Shansë në botë nuk ka pas kush me nxjerr pi aty. Edhe Alpini u konë 12 vjet. Po dul vllau jem po therë në komë. Dul po therë në komë. Tash sikur ka bon këtu. Ta kallzoj një asi, po hi tash po largona pak pi kësena. Shën kon hi djalë e babë një salon. Nalet zjermi dikur. Djali thot babës, babë, po ta çoj mollin në arush po laruna. Ato se rritën në kullnoja, ati se rritën, tha, jo mër babë. Pingvin tha po ta çoj mollin, tha, jo mër babë, qysh. Çu më është një dy drum, tha zjermit se po nonën ati të tekit. Edhe qëtash, çoj mër bone diçka për këtë shtet, mër maza ma keq, po, Pse më rrajnë mua vllau jem? Unë me pa pas kryetarin që më lshon pi burgit, ose mikin të fort, ose anë mu s'ka pas kurse më rraj vllau jem. Mu më kanë thonë, pse s'po i lyp falje Koshtunicës, pse s'pi shon avokatit të sëndë, thash jo. Burgosën. Thash jo. Jemi edhe 500-600 në Mitrovicë. Thash nëse në shonë që ata sha ka me majtë mua, vllau jem. As unë nuk i bëj se, po mër po, i bën, i bën Alpini, i bën ai tjetri. Tash o kryeministri mundet me më fut në burg, o vllau jem. Po e tha Koshtunica më lshoi o burrë, Beogradi më lshoi. Sokoloviqit mërë. Po dhonër, po ti nuk e di tash unë s'po fajsoj ju, unë e kum pa vetë o vllau jem. Pi shoshkijet të fole të sanë në shdonër e Sokoloviqit të të menë shu. Kur valla su kur molla është dalë. O Zot. Me më papati mu kur jem dalë pi burgit, në xhenet kisha shti. Për besë po. Për besë dallohesh si dali shkurca, si kur ta shish dallohesh. S'di e ke po një fotografi që tash kur dul, me sapët Riza Gjakja, s'di kush ke mas tina i rrumë bukur fort. Ha? Pa po që shokon e vlo. Po ke konë se kur molla në ramë, shpirti jem. Qysh nuk e i plot, shaleti atje vlo. Ti plot erdhe në shpi vllau jem. Po edhe unë, edhe unë më me thonë. Po dhaj kum lonë do shokën, dhe ju më erdhe në shpi, pse erdhe në shpi vllau jem ti? Nuk shkoj po ashta, pa ashje. Pse se më zgjedhi mu mërë ai p***në më shumë mu? Po për besë, dhe me punë 12 vjetë i dënu. Tash Ukshini, na Ukshinin e kem po të rrehun. është një fotografi, s'di e ke po, është i rrehun. Po sa ta ki shpirtin gjallë, ti unë Albrini s'ki me e po ashtu. Në burg se e kanë bo zatë në burg në dynjet. Unë e kam plot dëshmi. Ti bi gjalla, Si jam rre, jam prish, jam asi. Ndash me profesora të mjek e sanë që jam rre në spital, jam bo, o Zot i madh. Mos i kum lyp vetë bërë, së sa do se t'jesh asi, po kur t'jesh nëse plumit kur ta lis. Shaj plum e krye, vllau jem. Kum lyp të madhit Zot merrma shpirtin me se m'lemon dorë të ne. 500, ka pi spitalit, pi spitalit Prishtinës, në çdo burg si jam shku. Në çdo burg si jem shku. Janë konë, famkeqa për ne, shë jem konë. Një farë pjesë tash. Tha si, po jo, jo për burë me thonë e ka përceva burgin. Rash po atë prek kush me dorë. Po kjo është absurde. Jo, jo, s'ka shansë. Edhe ordinerët bre kanë rre, me ne i kanë pushkatu edhe ata. Edhe ata i kanë pushkatu.